Makinat të cilat do të parkohen nga BIM jo vetëm do të gjobiten në shumë të mëdha parash, por ato do të merren nga karotrecët dhe më pas gjoba për t'i marr do të rëndoj akoma më shumë në xhepat e shoferëve, të cilët parkojnë ku të munden dhe si të duan në rrugë. Në funksion të disiplinimit të parkimit të makinave, Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit kanë ndërtuar një plan masash për të lehtësuar trafikun e rënduar. Sipas Ministrit të Brendshëm Tauland Balla, parkimeve të gabuara vend e pa vend, parkimeve dyshe dhe treshe në mes të rrugës, parkimeve mbi trotuar apo tek kursia e bicikletave e të tjerë, do të duhet të jepet fund. Trafiku i rënduar në kryeqytet dhe në qytetet e tjera ka si burim kryesor edhe parkimet e gabuara, të cilat bllokojnë rrjedhshmërinë e trafikut, tha ministri. Sipas tij, së shpejti do të ndërhyhet me karotrec për të zhvendosur makinat e parkuara gabim. Ne duam mirë kuptimin e drejtuesve të mjeteve se makina juaj e parkuar gabim është një problem shumë i madh për të tjerët, të cilve u ka zënë rrugën, po ashtu edhe një kashillëk i madh ndaj kodit rrugor. Numri i madh i masave ditën e djeshme në Tiranë është një apel publik për reflektim dhe bashkëpunim drejtuar përdoruesve të mjeteve, nënvizon ministri. Sipas tij, policia e shtetit nuk do ta tolerojë asnjë çast të shkelje masive, ndaj dhe brenda pak ditësh çdo mjet i parkuar gabim do të largohet nga vend qëndrimi i gabuar me makineritë specializuar të kontraktuar nga policia rrugore dhe do të blokohet.